Njësit e këforit të stacionuara në veri të Kosovës pas ka dimit ultimatumit që i dhanë grupeve të serbëve lokal që t'i largojnë barikatat e vendosura në rrugë, në rudar, afer zveçanit dhe në zupqë të zubin potokut, tashmë kanë filluar të bëjnë vetë një që të tilë. Ndërko, presidenti serë Boris Tatic një një intervjistë dhe në medjave venda se ka fajsuar strukturat kriminale në veri, si pas ti të përbëra nga serbet, por edhe shqiptarët për incidentet e fundit në kufi, që kulmuan me vrasje në një efektivit e forcave speciale dhe djegje në njërës nga doganat. Më herët në Prishtinë, kryeministri Thaçi theksoi se nuk do të kishte hapa mbrapa për kontrollin e kufirit. Policia kufitare do gënjet janë vendosur në pikën 31. Në një kohë edhe në pikën 1. Qeveria e Republikës së Kosovës edhe një herë për këto zhvillime të dhënshme në këto dy pika kufitare të Republikës së Kosovës e bën përgjegjës direkt politikën zyrtare të Beogradit. Kryeministri nuk nguroi të kritikonte edhe një herë Uleksin për rolin e luajtur. E Uleks ka obligim për të respektuar kushtetutën e Republikës e Kosovës, ligjet e Kosovës, institucionet e Kosovës. Ndërkohë e jente në mbrëmje me kërkes të Serbis, i sigurimit të OKB-së në bajti konsultimet në byllura për situatën në Kosovë, për refuzoj zhvillimin e një seancet postaq me përverion. Ndërsa përfajsuaj se e lartë e bëjes Ketrin Eshton, ka njoftuar se javën arsh me ndërmjet si dialogut Kuper do të vizitoj dy vendet në një tur që synon të ultensionet, zonja Eshton për i dhe tjetër thirje për qetsi.